Ja, ku jemi në këtë pjesë të fundit programit, por jo më pak të rëndësishme, ora shënon 9:37, ju tham pak më parë, ju tham vetëm kaq që do të flasim për një ekspozitë, po ju themi tani se sapo është hapur ekspozita personale pas 3 viteve pune intensive e piktorit njohur Gazmend Leka, që flet në fakt si ekspozitë për një larmi veprash, po mbi të gjitha edhe mesazhesh në çdo vepër të saj. Quhet Noe. Ka këtë emrin shumë interesant, nuk ka lidhje me personazhin biblik, por piktori i vendosi këtë emër që njerëzit, ata që do e shohin ekspozitën dhe ju miq që po na ndiqni tani, të bëni lidhje me përmbytjen, edhe flitet për përmbytjen e fshatrave apo edhe të qyteteve, flasim edhe për qytete të mëdha që ndodhin çdo vit në vendin tonë. Në këto piktura, kur të shkojmë të shohim ekspozitën, do të mund të kuptojmë edhe të shojmë me sy të lirë pasqyrimin e për këtë rrezikun për humbin e mbi gjitha të jetës njerëzve, të baktive, të banesave që janë dëme që kushtojnë edhe kanë kosto të lartë apo çdo elementi tjetër që në fakt preket nga fenomeni i përmbytjes. Personazhe shojmë aty që përpiqen të shpëtojnë kafshët apo sendet e rëndësishme, është kjo drama dhe varfëria që në fakt kur na ndodh në fatkeqësi për shkak të varfërisë, dhëm njësoj si humbje jetës, po edhe dëmtimi i pronës, edhe i çdo gjë që në përgjithësi njerëzit e kanë ngritur me mundim. Një ekspozitë shumë interesante, cilën e diskutojmë dhe e zbërthejmë këtë mëngjes në studio me piktorin Gazmend Leka. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët në studio. Një ekspozitë në fakt që na kuriozon së pari se pse pikërisht tani vendosët që ta çelnit ekspozitën. Po unë këtë vit e kreva ekspozitën, do më pikturën, me jithë. Dhe kur u bë ambienti shumë i egër, mendova me vetë mos ta hap më, sepse nuk dojë të rezikoj asë njerëz që do vinin ekspozitë. Mm-hmm. Mendova që mund të mbyllëshim. Mm-hmm. Dhe thash gjithë kjo punë është kuar dëmë. Edhe thash po e hapë në momentin që do qetësohen pak ujra, si me thënë. Mm-hmm. Mirë po, me miqtë mi më ta aftë më thanë që ke gabim, kjo është momenti që do të hapur. Edhe në fakt kishin drejtë. Ky është momenti që do të hapur, sepse njerëzit duke parë ekspozitën fillojnë dhe e ndjejnë si lagështirë, më mirë se sa po të ishte bërë mbasi të kishte kaluar. Domthonë kjo gjë e keqe që na ka rënë në kokë, si më thon. Kështu që ka koinciduar, unë ekspozitën e kam filluar në 10 orë të vitit kaluar, me të mbyllur ekspozitën tjetër, unë e fillova. Por ritmet të tamam, pastaj kam marrë vërtet në momentin e mbylljes së madhe. Dhe arrita ta bëj, domthonë për 5-6 muaj, domthonë mbylla pa ata intencion shumë fuqishëm për ta bërë. Domethënë në një farë mënyre, edhe karantina e parë, edhe e gjithë situata e pandemisë ju kanë ndihmuar, në thonjza, nëse mund ta themi kështu, disi edhe për të punuar më vrullshëm, po ndoshta edhe për të ngacmuar dhe frymzuar pak apo jo. Shiko, un kam një eksperiencë të gjatë, domthonë si pa diskutim, si piktor të njohur. Ja, të gjatë, doa të them me këtë që nuk është se duhet prisja pandemin që unë të frimzosh dhe të bëje këtë lojtë sikti. Unë ndërko, unë të bëje dhe pa qënë kjo. Po si të që tjetë, kjo ambient fillon dhe të agresivizoni qik në shpirë, të trishton, i këtë gjitha brënda. Të jep një farë nga cmini. Po pa tjetër. Unë nuk e di se çfarë mund bëj, po mos ishte kjo. E kupton, po them që duke pas eksperiencën, them afërsisht kjo do ishte, ky lloj emocione. Nëna ime ri dhe thotë, nuk e pas kemi ditur sa mirë pas keshim qënë. Kështë që unë e kuptoj që në jetë, kjo është vërtet shumë e rëndë, se ne na kanë ndryshuar komplet gjithë kursi jetës. Neve jemi dhe mesdhetarë, ne kur takojmë një mik, neve japim dorën, ne përqafojmë, rrim afër me njëri tjetrin. Bile se po ndamim, ma 10 minutë është prapë japim dorën, prapë përqafojmë. Kjo vetë na ka humbur neve. Do vërë ne i bie na ka humbur qik ajo esenca, do në prej njeriu, neve na ka humbur kjo. Por në piktur ndodhë, le të themi, komplet e kundërta. Do më unë mendoj që piktura dhe arti, këm falë jeta dhe arti, janë dy paralele, po për mua pritën. Do më ka një moment që pritën edhe pse janë paralele. Dhe funizojnë njëra tjetërën, janë si, ka një kordon umbilikal që ushqejnë njëra tjetërën, dhe ajo që mund tjetë e të mërshme në, le të themi, në jetën e zakonshme, në piktura ajo kthehet, vërtet mund të jetë të mëshme, po për kthehet si një katarsis, kthehet si një bukuri, kthehet si një dëshirë e madhe, kthehet si një emocion i madh. Ajo gjë që ndodh, le të themi neve kur lexon Romeo dhe Julietën e Shakespeare-it, kur ndodh ai momenti i që këta nuk takohen nga qëra kolera,
atje duhet të ishin të mëshme, kupton, sa ta vran veten. Kupton? Por kur e lexon arti thua çfarë mrekullie që ka. Është vërtet. Po pra, përjetimi është ndryshe. Te shërben arti shpesh herë, jo vetëm për të evidentuar problematikën, për të bërtitur atë që njerëzit ndjejnë, se nuk e ndjen vetëm artisti, piktorin në rastin konkret. Po mbi gjitha për të dhënë një fije shpresë, për të treguar njerëzve shumë gjëra të vështira janë kaluar nëpërmjet artit. Apo jo. Kështu që e kam këtu. Pse në këto piktura, në këtë ekspozitë ka vetëm gjyra të errta, se okay, flasim për përmbytje. Po ku vajti ajo fije shpresës? E ke rezervuar ndonjë pikturë? Shikoj, unë nuk e morë përsipër që të thoja njerëzve, shihni pikturën dhe tash i shpresoni. Më ka bërë përshtypje një student, pardje, kur hapa ekspozitën, e pyetë ai thash si duket? Tha, duket shumë mirë, tha, po vetëm një gjë është shumë kryesore, tha. Duke bërë ekspozitën, ju persona treguat neve që jeta vazhdon. Që jeta vazhdon me gjitha të mirat e saj që ishin edhe përpara pandemisë. Kupton, dhe na ka dhënë një fije shpresë që neve, po, neve mund të tash ne mund të pikturojmë edhe pse kjo gjë më shumë e madhe, le të themi. Ishte një gjë që më pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Kjo nuk ka lidhje thjesht me personazhet që un kam vënë në pikturë. Kjo ka lidhje me mënyrën si e percepton ai aktin tim në, për të bërë, e kupton? Ama e mori një notë kaluese studenti. Në këtë gjithë. Po, profesor, me që se dollëm tek profesori, pra fërshisht sa ve pra keni realizuar për qënë pjesë e ekspozitës? 25. Tu, ke kjo ekspozitë. Po, po, te kja. Janë 25. Jo, di pse thash ke kjo ekspozitë, sepse kjo është, le themi, cikli i tretë i një triologjie. Masi unë kam bërë lutjen, kam bërë dhoma në hapa dhe të humbura, dhe bërë dhe këta. Dhe afërsisht të tre, këto cikle janë gati 70 piktura. Kjo ka 25 piktura, do më nga pikturat më dhaj që shkojnë 2 metra, dhe në piktura 60 cm, tja. Për të organizuar dhe do më në ekspozitën. Si është jeta më këtohet... Kur flasim për pikturën, kujtojnë vizatimet e mia në shkollë, detyrueshme aso kohë që mezi bënim. Po profesor, po janë të ndara disa gjëra në jetë. Po, mos kujtohet asnjë vizatim, po m'pëlqeu shumë ajo me kuaj që kishte edhe të gjithë rrjetën e madhe të merimangave të kabllove që janë prezente në çdo rrugicë dhe rrugë të Tiranës. Ka qenë një ditë që unë kthehesha me një mikun tim nga studio. Dhe kishte rënë një diell i mrekullueshëm. Ishte ftohtë, po binte dielli, domthonë zbardhëllonin ndërtesa si dhëmb elefanti, aq të bardha ishin. Edhe ku i bëri një dy fotografi, thashë ti vetë unë një dy. Kur kam shkuar të nesër në studio, thashë po mirë, më unë mund të bëj të përmbytur edhe rrugicën time, pallatin tim. Dhe ajo është e mbushur me tela, siç e tha dhe ju, që është gjithë Shqipëria është e mbushur me ato tela, po mund duk si një gjendje, si një tension shumë i madh. E do sigur ka kaluar Spider-Man-i. Shumë e bukur ishte në fakt. Dhe ajo i diste më tepër tensionin asaj aty momenti. Por sigurisht unë doja të vendosja këtë personazh që unë i quajta Noe, doja ta vendosja domon një, le të themi një Noe shqiptar. Doja ta vendosja në gjithë në fshatin ton, në qytetet tona, në rrugët tona, domon që t'ia bëjnë çik më të afërt njerëzve. Pavarësisht që ai ishte në dy plane, sepse unë këtu nuk kam dalë për të bërë peizazhin një me një me natyrën, e kupton? Domon kam. Ju keni dhën qasjen me përmbytjen në një farë mënyrë, por duke luajtur edhe me emërtimin Noe. Në çfarë është shpëtuar? Shikoj, unë kot nuk e vër emrin Noe. Sepse Noe është personazhi që njihet më shumë nga njerëzit nga Testamenti i Vjetër. Po t'ja vije unë Utanapishti, njerëzit nuk kuptonin asgjë. Në fakt, Noe është kopimi i Utanapishtit të Sumerëve. Po t'ja vije Fintan, si noveli, e kupton, asgjë nuk kuptonte këtë. Po të e vija Mango Kapak dhe Mama Okla, që është në Amerikën e Jugut, me përmbytje lidhën të gjithë ta, asgjërin nuk da kuptonte. Unë vura Noen, sepse shumë i familiarizuar, dhe njerëzit e din shumë mirë që Noeja ishte i zgjedhuri për të ndërtuar farën e re të njerëzimit. Aty nuk është problemi tek Noeja se akti kryesor aty është përmbytja. Përmbytja ishte, dhe temi sebepi, ishte sebepi që ky t'ishte një qelizë e të ndërtonte një shoqëri të re. Unë duke e vënë Noe, doja t'ja u qojë në mëndi njerëzve pikërisht këtë gjë. Do banë që ky, po shpëton në, le themi, një qelizë. Në pikturën, piktura është një frame,
E kupton? Edhe un nuk po ta kisha bërë disa, ta bëja film, sigurisht që do ta zhvilloja ngjarën edhe do shpëtonte. Po atë ti nuk e merr vesh. E po ti nuk e merr vesh aty, se ai po shpëton, ai apo po mbytet. Por sigurisht, duke parë një njerëz që noton mbi ujrat, e kupton që ka kapur jo një anije siç në ark, siç ndërtoi Noea, po kap një govat, po kap nuk e di, disa drasa, thjesht për të shpëtuar gjindjen e vet, atë që mezi ka vendosur pasurinë e vet në shtëpi. Sigurisht njerëzve i shkon mendja që ky do ta shpëtoj këtë gjë, se s'ka kuptim. Do të shkojë mendja të gjëra që ata do duan në një farë mënyrë, që ja ku dolën prapë te fia e shpresës. Shiko, ajo gjë e ka brenda, nuk ishte qëllimi im kryesor pikërisht ajo. Po të shofsh bie fjala personazhi, personazhi kryesor aty është një njerëz që po shpëton Bagtin. Po të shofsh Bagtin, atje ka më shumë në gjithë pikturat e mia ka kafshë dy brishe. E cila nga pikpamja simbolike njeriu është logjika dhe nga pikpamja simbolike kafsha është instikti. Un kam dashur të ndërtoja një qelizë me logjik edhe me instikt. Këto figura kanë qenë të bashkuara në mitologjitë e vjetra, kur kujtojmë centaurët për shemb, ose sirenat, ose minotaurët, do më ishin njerëj të kafsh bashk. Ëh, do bën ajo qeliza e madhe, si më thënë. Dhe sa këto janë të dy të ndarë dhe këtu logjika po shpëton tash instiktin. Dhe jo më kot un vura kafshë dy brishe se tër domthonë është maksimumi instiktit, sepse gjithmonë është konsideruar si opozitari, është konsideruar si i keqi, është konsideruar si djalli. Janë konsideruar kafshët e këqija. Pamësisht që kanë qenë djellore për nga i përsa i përket domthonë brirëve. Kështu që duke bërë këtë lloj bashkimi, e kupton? I bëra si një lloj spale në këtë orkestër të madhe që është ai tërbim i madh i natyrës. Në qartë. Në gjithë këto vite profesor Gazi mbi 170 ekspozita. Edhe nuk e di sa herë të është bërë kjo pyetje, por nuk më intereson. Më intereson përgjigjja, cilën veçon ti si artist më, le të themi, më satisfaksionuesja e gjitha ekspozitave që ke çelur. Kush të ka ngelur tani në mendje? Shego, po të më pyesësh, unë mendje më ka ngelur shumë. Pa diskutim. E para një herë më ka ngelur cikli i Të gjithë në moshën shqiptare, që kam ilustruar kur kam qenë çuniri. Pastaj më ka ngelur, le të themi, në 92-shin kam bërë një ekspozitë me vizatime me pastele, janë 140 vepra që kam bërë, dhe ajo më ka ngelur se ishte herë e parë që jepe një goditje. Me thënë dhe mua më ka goditur thellë Të gjithë në moshën shqiptare, në gjithë ilustrimet e veta. Pastaj ka qenë Nostradamus, që kam bërë. Dhe them që këtë 10 vjeçin e fundit ka një hap shumë të mirë, sepse çdo vit unë bëj një ekspozitë e të gjitha këto lidhen, janë të lidhur me njëra tjetrën. Po them që kjo ose kjo trilogji duhet të jetë me një fjalë e pjesa më e pjekur e klientarisime. Dhe shkon, e kupton? Me gjithë këtë eksperiencë, me gjithë këtë moshë që kam unë, shkon që të jetë kjo më e mirë. Mos ishte kjo të kesh një problem. Do mi të keq. Beson që në një farë mënyrë edhe artisti në të gjithë krijimtarinë e tij, në të gjithë vitet e karrierës së tij, edhe besoj që ky është momenti kur në një farë mënyrë edhe mund ta japësh këtë përgjigje, e pson një lloj transformimi në këtë pjekje, ashtu siç ti thua. Çka, e vjen në mënyrë të shumë graduale. Aty nuk ka, le të themi, revolucion në shpirtin e artistit. Ai është një evolim i përhershëm. Por kur del rezultati duket si revolucion, sikur ti ke bërë një revolucion. Fakt është një pjekje. Është një pjekje ngadalt e vazhdueshme që ti normalisht nuk e ndjen, por kur bën pak distancë, ti atëherë mund ta kuptosh. Por unë më shumë e kuptoj ke sytë e njerëzve. Okay. E kam thënë gjithmonë, jo ke fjalët e tyre, se njerëzit tu janë mësuar të thonë urime, shumë e bukur dhe mirupafshim, e kupton? Unë i shoh sytë. Qofse ai sytë ka mirë të aktivizuar, unë them ja kanë dalë. Sytë nuk gënjejnë. Ja. Çiko. Nuk gënjejnë, domethënë kësaj radhe për po ja u them dhe për shaka. E kupton? Unë kam parë një a dy zonja që kur kanë hyrë, pa u njohë me njëra tjetër, me orë të ndryshme, kanë qarë në ekspozitë. Në vërtet? Unë ta thash sepse më ka bërë përshtypje mua. Të vidhe unë kam nevojë për një dorë të mirë. Për pastrim më shumë. Të vidhe unë më thuash, ku të shkoj direkt, më thënë, cilat pikturat shkoj direkt. Shiko, ajo është e mira që mu më pëlqen shumë që ju thrisin artistët për të folur etj etj, po mua më pëlqen, do më pëlqente shumë që sa herë që të ketë ekspozita jo të Gazit, po të artistëve shqiptar mirë të ndiqni. Po patjetër. Të lutem, dhe kam pushtuar të keqen. Jo, të ta marr të keqen. Sepse unë kam marr çdo vit tu. Po.
Thuajse çdo vit, pa, se ndonjëherë po. Ashtu. Pavarësisht që nuk takohemi në ekspozita, jo, jo, çdo vit kam ardhur. Kam ardhur çdo vit. Kështu që unë e vlerësoj shumë kontributin tuaj, sidomos në këtë kohë, se ekspozita pati një veçantë që nuk bëra dot as inaugurim. Mm-hmm. Dhe në vend të vini njerëzit tek unë, unë po shkoj tek ata, thjesht. Mm-hmm. Kupton? Edhe ju po i joshni. E kemi për detyrë. Çfarë po mendoja, nga ana e muzikës ne dim madje biseda ditëve të fundit ç'ndodh me brezin e ri të muzikantëve, por në Universitetin e Arteve ç'ndodh sipas syrit tënd, syçkës tënde profesor, me këtë brez të ri piktorësh, artistësh të arteve pamore. Të kënaqur apo jo? Ka ca pa kënaqësira nga ana e muzikës, po me pikturën ç'ndodh? Po thua me pandemin me, jo, apo po thua me brezin e ri që ka ardhur? S'ka lidhje me pandemin. Nuk besoj është faj pandemisë. Shiko, unë mendoj që Akademia e Arteve ka një staf shumë mirë, shumë përgjeshëm. Po. E vërtetë, dhe gjithë kjo edhe për njerëzit e tjerë, për mund ta shikosh ku bëhen diplomat. Diplomat që bëhen në Akademinë e Arteve janë dilla për mua, janë të mrekullueshme, mm-hmm. janë të baraz konkurrueshme me akademitë më të mira të botës. Mm-hmm. Në diploma, sepse procesi i detyrave është një proces që ti nuk e ndjen. E kupton? Unë si pedagog e ndjen mënyrën se si rritet studenti. Po finalja. Por, finalin ai pastaj ka golin e mirë kur qëllon të çanrrjetën ai. E kupton? Por sigurisht që studentët edhe dollohen. Ka studentë që janë të shkëlqyer, ata që pastaj janë nesër bën artist me emër. Kemi ne nga këta. Okay, sa duash, unë vitin e parë kam një 2-3, kam një 2 vajza, kam edhe një djalë që janë ti kur i shef ata thua duken si artistët të vërtet që sot, mm-hmm. që bëjnë video të mrekullueshme, mm-hmm. ose bëjnë piktura të mrekullueshme, edhe është në vit parë, mm-hmm. akoma. Gjithmonë ka. Sigurisht që ka probleme, akademia ka problemet e vetë, si çdo institucion, gjanë, ka problemet e vetë, kupton? Por neve jemi shumë të dashur me studentët tanë, neve rrim shumë me studentët tanë, jemi gati miq me ta, se ti bisedon me ta personalisht. Se funksionon ndryshe piktura. Nuk e di funksionon ndryshe, unë them atë ç'a shofun. Mm. E kupton? Sepse mund të jesh edhe një pedagog pedant, e kupton, nuk e afron fare, la atje, i jep dollaf edhe ikën. Mm. E kupton, unë nuk e kam ashtu. Faktum flas për veten time. Unë jam shumë i rrept për sa i përket orarit, po shumë i rrept. Mm-hmm. E kupton, nuk të fal atje. Sa më që s'te kam pasur profesor. Po. Po. Po kur vjen atje, pastaj ti mua ke shok. Padiskutim. Edhe koleg. Koleg, nesër pas nesër. Prit njëro të dalë nga klasa direkt. Ka mundësi këta talentet e reja për cilat sigurisht një pedagog gëzohet shumë. Është Shqipëria një treg, një terren për të promovuar edhe për të ecur përpara në këtë gjë që ata e kanë shumë pasion. Jo. Studentët tani kanë shumë vështirë, këtu s'ka galeri, këtu s'ka salla, këtu s'ka galeri private. E kupton dhe kanë shumë vështirë për të ekspozuar. E kupton dhe nuk e di se ç'e bëhet, është pothuajse një asfiksie e madhe. Shpëton vetëm nga energjia e njerëzve, të cilët gjejnë i skut çfaqin veprat e tyre, e kupton, por kjo nuk është normale, e kupton. Aq më tepër që domthon ky art që bëhet në Shqipëri është mirë të transportohet diku, të shkojnë në Itali, të shkojnë në Paris, të shkojnë në, nuk e di, në London, të shkojnë. Shkoj këtu duhet ndry shteti, duhet të ministria. Ti nuk e bën dot vetëm atë. Ti s'e bën dot vetëm. Ti ke transportin. Ende gjithçka e mbyllur. Unë nuk kam parë në gjë që të jetë bërë e vlefshme. Absolutisht, absolutisht. Mund të ketë bërë një dy gjëra kështu që kanë shkuar në bienale kështu, por këto janë kështu si sporadike pa kuintave, që nuk Profesor, faleminderit shumë se erdhëm në fund. Faleminderit juve. Për ndjekur ekspozitën e shumë. Pjesë e trilogjisë me lutjen edhe dhoma e hapave të mbyllura. Humbra, më fal, sepse mbyllim tani ne, kam mendjen e mbyllja, po t'ju uroj një fundjavë të këndshme dhe ty profesor. Fundjavë të këndshme të gjithëve, qofshin mirë, me shëndet të gjithë deri të hanën orën 7 që ju presim prapë në Wake Up. Kalofshi bukur, ju duam shumë. Kalofshi bukur.